Kërcënohet për herë të dytë brenda javës pronari hotel Voloreka në Pogradec, Jetmir Muçollari. Personat të pa identifikuar kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të hotelit duke alarmuar pushuesit. Ngjarja ndodhi rreth orës 5 të mëngjesit në parkingun e hotelit. Ata kanë qelluar me rreth 100 plumba mjetet. Pronari i hotelit Jetmir Muçollari tregon se autorët kanë qelluar dhe drejt dhomës ku flinte djali duke rrezikuar jetën. Dy persona që kanë parë në mand të kamrave kanë ardhur drejt hotelit. Njëri nga para, tjetri nga anash. Roja i shkon dhe bërtet. Ai thot, futu brenda dhe shtjero e zmbi kokë. Që ka ngjelu një prej dhe mbi kokë në erojës. Roja më shtetë bas kolonës dhe nuk bëmë shamat. Një person i shtjej makinave, 6 makinave, dhe ndërron karikatorën 2. Mbi 56 fishek. Njërës të imes 24 fishek. Tjetri gjuante në drejtim të drejtarës të djalit. Si pas ti, policia i ka identifikuar autorët, por nuk i arreston. Ky hotel u sulmua edhe para një jave më një gusht. Si të shihet në pamjet e kamerave të sigurisë, kanë qenë dy persona me motor. Njëri prej tyre ka zbritur në parkimin e hotelit dhe ka qelluar me armë tip Kalashnikov. Ngjarja ka filluar një javë më parë. Në orën 2 të mëngjesit, ka ardhur dy persona me motor. Rreth 20-22 metro ka shtenë në drejtim të djalit. Nuk kanë ndezur, do thonë, fishekët, kanë në tre maja plumbi, në tre plumba poshtë si provë. Mësohet se në vitin 2013, Jetmir Muçollari mbeti i plagosur me armë zjarri pas një konflikti për motive të dobta. Edhe një vit më parë, ati i kanë ndjekur automjetin tip BMW X6. Policia vuri në pranga një 33-vjeçar si autorin e dyshuar të zjarrvënies.